Punimet e shkollat e reja u rinisën përsëri. Pas prolongimit në të realizimin e këtyre shkollave, sërish ka nisur punimet, por vetëm tek njëra, e cila është destinuar për nxënësit e gjimnazit Shaban Hashani, buxheti për të cilin jepet nga komuna. Drejtori arsimit në Ferizaj, Afrim Labjani, ka treguar se do të mundohen sa më shpejt për ta bërë transferimin e nxënësve, pasi kushtet ku ata mësojnë tashmë dihet që nuk janë të favorshme. Në fakt, jo e dini një kronologi të ngjarjes që ka ndodhur në atë shkollë, në fakt me dy shkollat të cilat e kemi duke ndërtuar në atë pjesë, por që njëra shkollë është me buxhetin e kuvendit komunal, gjithsesi me buxhetin e komunës së Ferizajit, ndërsa shkolla tjetër ka të bëjë me buxhetin e ministrisë. Shkolla tjetër që thash me buxhetin e ministrisë është një shkollë profesionale për të cilën është bërë ndërtimi i vrazhit, por nuk është filluar të ndërtohet asgjë më tepër. Ndërsa tek shkolla e cila është me buxhetin tonë dhe në të cilën ne kemi planifikuar dhe ashtu do të veprojmë, transferimin e nxënësve të shkollës Shaban Hashani, gjithsesi gjimnazit shoqëror Shaban Hashani tek ajo shkollë, sepse ju e dini tashmë historinë e nxënësve ku mësojnë nxënësit e shkollës gjimnazit Shaban Hashani. Por thash kronologjia saj atyre shkollave është jashtëzakonisht sfiduese ka qenë për neve, por edhe për vetë qytetin e Ferizajit. Ka filluar vitin 2018, pastaj është ndërprerë punimet për shkak të pandemisë, pastaj çështja e inflacionit dhe krejt në fond kemi pasur edhe një vendim të qeverisë tanishme të Republikës Kosovës, kur me një vendim kalon prap pronat nga menaxhimi i komunave të cilat ishin dhënë nga ish qeveria Haradinaj tek AKP-ja. Momenti kur e kanë marrur vendimin Agjencioni i Privatizimit Kosovar, neve ne kanë ndërprej punimet, pastaj është dhënë një mori dokumentash, një mori bisedimesh, një punë vazhdueshme, kogjë e lodhshme për neve si institucione komunale, duke përfshirë edhe drejtorinë e urbanizmit dhe katastrit, më fal, drejtorinë e katastrit dhe gjeodezisë, derisa kemi arritur që të bindemi në një farforme zyrtarët e AKP-s dhe të në lejohet neve punimit. Në momentin kur neve na vesh heq ajo vendimi për siguri apo vendimi gjyqësor që ne nuk kemi pasur të drejtë të punojmë, atëherë kemi marrë veprimet të duhura dhe kemi filluar, kemi bërë startimin e punimeve, sepse jo e dini, ajo ka qenë e kontraktuar ajo shkollë, punimet janë përfundu dikun 60-70% të punimeve, por pastaj gjatë kësaj kohë sa ka qëndruar pa u zhvilluar punimet, ka pasur një dëmtim, ka dhe raport policor për këtë çështje, por megjithatë kemi arritur të evitojmë të gjitha dhe nëse nuk e keni pa, mund të shkoni të tashmë se tashti ka disa javë që thënë ka filluar punimet dhe është duke shkuar me ritmin të cilin ne po planifikojmë që të përfundon deri ka muaj i maj, eventualisht muaj i qëshor, dhe në muaj i shtator, nxënësit e gjimnazit Shaban Hashani të jenë në një shkollë të re, në një shkollë e cila do t'i plotësoj kriteret, ashtu si që kërkohet për të plotësuar kriteret, dhe kështu që ta hekmi edhe ne si barë këtë pjesë të këtyre nxënësve, sepse e dim në çfarë kushte janë duke zhvilluar procesin mësimor, edhe të kalojnë në shkollën, thashë që po e përsëritem edhe një herë që do të jetë shkolla e cila do të plotësojë të gjitha kriteret e mundshme për zhvillimin e procesit edukativ arsimor ashtu siç kërkohet edhe me legjislacionin në fuqi. AKP aktualisht komunës i ka jep leje vetëm për realizim të punëve, ndërkaq prona vazhdon të mbetet nën menaxhimin e tyre. Është një procedurë në të cilën neve na leju punimet dhe ne jemi duke vazhduar punimet, pastaj duhet zhvillohet një procedurë tjetër përmes drejtorisë së katastrit të gjeodezisë, ku ajo pjesa atyre atë toka në të cilën kush do të janë ndërtuar shkollat, pastaj të bëhet një proces i transferimit apo një procesi të shpronësimit të atyre tokave në mënyrë që të kalojnë nga AKP-ja në kuadër të komunës, në mënyrë që të pastaj mos të kemi edhe të lashën e pronësisë për shkollën Shaban Hashani, por edhe për shkollën profesionale që janë aty. Ndërsa shkolla tjetër e cila gjendet më pranë kësaj ku nisën punimet, buxheti për të cilën ndahet nga Ministria e Arsimit ende mbetet ashtu siç është.